Pavarësisht ndërprerjes së rreshjeve të dëborës, rreth 60 komuna vazhdojnë të mbeten të izoluara. Gjendja në veri të vendit vazhdon të jetë alarmante. Përmirësimi i motit dhe angazhimi i borpastruesve kanë sjell hapjen e disa rrugëve rurale në Kukës, por sërish të paktën 20 komuna janë në izolim. Gjatë natës mësohet se mes vështirësisht të shumta në zonën e Zapodit, kanë mundur të mbrinë dy makina ushtrie me ndihmë ushqimore për banorët e izoluar prej 3 javësh. Në qytetet e Bajramcurit dhe Kukësit, ku termometri ka shënuar minus 10 gradë Celsius, banorët po vuajnë për ujë të pishëm pasi tubacionet kanë ngrirë. Autostrada Durrës-Kukës mësohet se është e kalueshme, megjithatë segmenti nga fshati Kolsh deri në tunelin e Kalimashit është i vështirë dhe nevojitet përdorimi zinxhirëve. Me zinxhir është e kalueshme edhe rruga Peshkopi-Tiranë, ndonse në qafën e Buallit raportohen bllokime të herpasershme. Edhe rruga nacionale Shkodër-Puk ka qenë thuajse e pakalueshme. Policia e vendosur në Qafqel lejon vetëm fori stradat e paisura me zinxhir, por aktualisht janë të pakalueshme tre akse të tjera nacionale si Kukës-Peshkopi, Librazh-Dibër dhe Kukës-Tropoj. Veç mungesës e ushqimeve tashmë për zonat e izoluara në veri të vendit, problemi madh është shembja e çative nga rëndesa e dëborës. Në qarkun e Shkodrës dëbora vijon të mbajtë izoluara 17 komuna, kryesisht në Puk, Malsi të Madhe dhe Dugagjin. Trashësia e borës në këto zona i kalon të 2 metra, çka e bën të pamundur lëvizjen e mjeteve. Në Dibër dhe Bulqiz, të gjitha komunat janë pa asnjë lidhje me qendrat e rrethëve. Dy komuna rezultojnë të bllokuara edhe në rrethin e Matit. Në qarkun e Korçës aktualisht janë të izoluara 8 komuna. Në qarkun e Elbasanit problemet më të mëdha raportohen nga komunat malore të Librazhdit si dhe ato të Gramshit. Në këtë qark janë të bllokuara rrugët që të çojnë në qendrat e të paktën 10 komunave.